Në të tjera lidhje gjatë transmitimeve tona në Sot Live në Shqipëri, si çdo ditë, në fakt, nga ora 11 deri në orën 14, me raportimet e kolegëve tanë në teren, ku sjellim gjithmonë informacionet e fundit dhe në kohë reale. Mirë, do të shkojmë në një tjetër lidhje, në fakt, edhe njëherë me kolegen Keti Banushi pas pak, pasi është shtyrë mbledhja në KLP, përsa i përket edhe mandatit, pra të Alfred Ballës, ish kreu KLP-s, ku KPA-ja ka vendosur 15 vite ta nxjerrjet nga sistemi. Ne kemi transmituar live këtë mbledhje, për 60 minuta ka pasur vetëm replika dhe debate se si duhet vijuar me rendin e ditës, por asgjë nuk është vendosur. E kam kolegin Keti Banushi që ka ndjekur nga afër këtë mbledhje. Përshëndetje edhe njëherë Keti, atëherë shtyrë çfarë ka ndodhur, sepse përposa saj që ne transmetuam dhe pam, thjesht ka pasur replika për sa i përket rendit ditës, duhet apo jo të dëgohet etj. Dhe kur pritet të zhvillohet mbledhja radhës? Përshëndetje një herë tjetër, atëherë si që pa edhe në media, janë të ndarë në dy pjesë të paktën mund të themi antarët e këshillit të lartë të prokurorisë në lidhje me mandatin e zotit Balla. Kemi një pjesë që ka ardhur që përfaqësohet nga Nurinan Saiti, antar e KLP-s nga shoqëria civile, e cila pretendon që vendimi i KPA-s nuk ka efekt në mandatin e zotit Balla, pra si dhe ajo e ardhur nga shoqëria civile, atyre u ka mbaruar mandati, por duhet të qëndrojnë në detyrë deri në momentin që do të vijë zëvendësuesi. Pra këtë interpretim ka bërë ajo dhe e ka të paktën e ka mbrojtur me forcë, në të njëjtën linjë është edhe vetë zoti Balla, i cili nuk ka qenë i pranishëm ditën e sotme, nuk ka marrë pjesë në të mbledhje për shkak se quhet si konflikt interesi ku diskutohet në lidhje me ndërprerjen e këtij mandati, por ndërkohë kemi pjesën tjetër të anëtarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, të cilët pretendojnë që mandati i zotit Balla ka përfunduar dhe ai nuk duhet të vijojë më detyrën, pasi vendimi i KPA-s është një vendim kushtetues. Një pjesë tjetër e antarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë kanë kërkuar që të bëhet një relacion nga Komisioni i Këshillit të Mandateve, që bëhet nga tre antarë dhe t'ia paraqesin Këshillit të Lartë të Prokurorisë në mënyrë që ata të vendosin në lidhje me vendimin e KPA-s ndërprerjen e mandatit. Pra këtu ka qenë debatet që janë bërë dhe në fund zoti Tartar Baza, i cili merr automatikisht detyrat e kryetarit, i cili dhe ka thirrur mbledhjen e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, ka vendosur ta shtyjë mbledhjen me 2 ose 3 orë, nuk u përcaktua në mënyrë që komisioni të sjellë relacionin, pasi sipas zotit Balla, sipas zotit Tartar Bazaj, duhet bërë 7 ditë nga vendimi i marrë nga KPA-ja. Pra duhet të Këshilli i Lartë i Prokurorisë duhet të vendosë për përfundimin e mandatit të zotit Balla, që është dhe kryetari Këshillit të Lartë të Prokurorisë deri në këtë moment. Por sipas tyre ky mandat pra ka përfunduar, nëse do ta arsyetojnë në këtë mënyrë, siç ka ndodhur dhe me anëtarët e tjerë të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, të cilët më njëherë sapo është marrë vendimi nga KPA-ja, është ndërprerë mandatin. Ndërsa në rastin konkret ka debate në lidhje me këtë ndërprerje, nëse duhet vijoj detyrën deri në ardhmën e zëvendësuesit apo jo. Pra, do të presim një vendim të Këshillit të Lartë të Prokurorisë pas 2 ose 3 orësh për në mënyrën se si do të procedohet në rastin konkret që quhet sipas Sokol Stojani, një prej antarëve, është rast specifik në Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Ndërkohë ne kemi edhe letrën që kemi edhe në shqiptar.com, kemi transmetuar edhe më herët. Në këtë letër thjesht zoti Balla kërkon që të dëgjohet nga kolegët e tij, nga anëtarët e KLP-s dhe për ta shpjeguar më qartë për publikun se KPA KLP. Pra thjesht ai kërkon të dëgjohet nga anëtarët dhe sipas kushtetutës apo sistemit drejtësisë, vendimi i KPA-s nuk është të rëzohet nga KLP-ja në mbledhja, apo jo? KLP-ja në bazë të atij vendimi duhet të vendosë për mbarimin e mandatit të zotit Balla. Pasi vendimi i KPA-s e ka të përcaktuar që ky subjekt nuk duhet tjetë 15 vitet e ardhshme në asë një post drejtues në se a i takon sistemit të drejtësisë dhe kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë quhet një post i tillë. Pra ky është arsyetimi i KPA-s. Dhe ky arsyetim sipas anëtarëve të tjerë të Këshillit të Lartë të Prokurorisë është i menjëhershëm dhe zoti Balla nuk duhet bënte asnjë veprim
Mbas të vendimi, pasit të gjitha vendimet e ti, do të quhen nul. Pra kjo ka qenë pretendimi i këtyre antarëve të Këshillit të Lartë të Prokurisë. Ndërkohë që zoti Balla ka kërkuar në mënyrë elektronike, u ka kërkuar dërguar një letër zyrtare antarëve të Këshillit të Lartë të Prokurisë ditën e sotme, ku i sqaron që ky vendim i KPA-s nuk është i marrë me 5 vota siç pretendon ai, por është në një vendim 3-2 që është vendim i diskutueshëm. Ndërkohë që arsyeton që zoti Balla duhet të vazhdojë detyrën pra deri në momentin që do t'i vijë zëvendësuesi pasi vendimi i KPA-s nuk është për postin aktual që ka mbajt, pasi ai ka qenë i zgjedhur nga shoqëria civile. Por ky komunikim që ai ka patur me antarët e KLP-s, pra elektronikisht, siç u bë edhe në debat, të paktën nga një prej antarëve, Sokol Stojani, u quajtë jo ligjor, pasi ati ka përfunduar çdo e drejtë dhe nuk duhet marrë asnjë vendimarrje përsa kohë Këshilli i Lartë i KPA-ja pra ka vendosur ndërprerjen e këtij mandati. Pra është një diskutim që po bëhet mes juristëve, pasi po të gjithë janë juristë, në mënyrën se si e interpretojnë këtë vendim të Këshillit të KPA-s, pra të Kolegjit të Posaçëm të Apelimit, i cili në datën 22 vendosi që zoti Balla duhet përjashtohet për 15 vite nga sistemi i drejtësisë. Pra janë të gjithë juristët debatojnë në lidhje me këtë vendimarrje të marrë nga Kolegji i Posaçëm i Apelimit, ndërkohë që nëse me antarët e tjerë prokuror të Këshillit të Lartë të Prokurisë është vendosur me njëherë, sa po është marrë vendimi nga Kolegji i Posaçëm i Apelimit, me njëherë është Këshilli i Lartë është mbledhur dhe ka vendosur mbarimin e mandatit të tyre. Pra dhe kjo ishte dhe debati që bëri dhe ish prokurori, pra prokurori e Sokol Stojani, i cili tha që ne kështu kemi vepruar edhe me rastet të ngjashme kur në këshill në këtë mënyrë ka vendosur Këshilli i Lartë Kolegji i Posaçëm i Apelimit edhe për prokurorët. Dhe në rastin konkret ajo e quajti një subjekt të vettingut zotin Balla, megjithëse ai është caktuar nga shoqëria civile dhe sipas tij duhet të veprojnë një lloj edhe në rastin konkret. Por përkundër këtij mendimi ishin kolegët e tjerë, pra flas Muran Saiti ishte ajo që i mëshonte më fort fakti që zoti Balla duhet vazhdoj të jetë kryetar dhe ajo madje ajo kërkoi që të quajë të palishëm vendosja mbledhja nga zoti Bazaj, dërtar Bazaj i cili automatikisht merr fuqinë e kryetarit në këtë deri përsa kohë nuk ka një kryetar, pra si nën kryetar, ai e drejton ai Këshillin e Lartë të Prokurorisë deri në këto momente, por ndërkohë disa kolegë të tjerë, pra antarë të tjerë kërkuan që të Këshilli i mandateve pra të mblidhet, tashmë të bëj një përfundim, domethënë të një relacion që t'ia paraqesi me pretendimet e tyre Këshillit të Lartë të Prokurorisë që do të hidhet në votim kam përshtypjen pas 2 ose 3 orësh kur do të mblidhet sërish të LP-ja ditën e sotme. Faleminderit Keti Banushi për gjitha këto informacione dhe këtë raportim të drejtë për drejtë që na përcolle në këtë hapësirë informative në ekranin e Report Televizion.